po marr pjesë në një film horror. Me produksion tamam, produksion tonë. Po, tamam. A që ka super pra. Shërbi sketa. Me të tjerat pastaj do dalin së shpejti. Po kush e ka bërë si si produksion, domethënë janë shqiptar apo janë amerikan? Po, shqiptar. Oh my god. Well, that's nice, but what is that? Nuk trembesh? Kemi tremur, ne kemi pas 10 vjet.